Akuzat për emergjencë kombëtare janë akuzat të cilat lidhen pa dyshim me papërgjegjshmërinë e atyre cilët vinë në këtë podium dhe eksklamojnë për kolaps dhe emergjencë. Nga ana tjetër, këto akuza nuk është se ndihmojnë as debatet konstruktive dhe as se ndihmojnë arsimin. Përkundrazi, jemi ne që inkurajojmë dialog, jemi ne që inkurajojmë të bashkëpunojmë pa tjetër për arsimin. Dhe është kjo qeveri që ka dëshmuar se është e përkushtuar ndaj arsimit me fjalë dhe me vepra. Dhe ato që ne e kemi premtuar në programet politike të Partisë Socialiste që prej 2013 e deri më sot e kemi realizuar përmes veprimesh konkrete, se politika është akt, nuk është fjalë, dhe me reforma të guximshme. Dhe ju i mbani mend mirë reforma të cilat patjetër duhet të thellohen dhe të vijojnë në funksion të rritjes së cilësisë së arsimit. Ndaj më lejoni që të flasë me fakte për buxhetin. Buxheti për arsimin rritet me 18.8% ose rreth 100 milion euro krahasuar me një vit më parë, ku përfshihet jo vetëm rritja e pagave për mësuesit, për punonjësit social dhe psikologët, por oficerët e sigurisë, të cilët sot marrin një pagë dinjitoze të krahasueshme me ata të vendeve të rajonit. Buxheti për arsimin është i krahasueshëm me vendet e rajonit si financim në masën 10.8% e shpenzimeve buxhetore. Përmendët këtu PISA-n. Vlerësimi ndërkombëtar i PISA-s është një pasqyrë sfidave me të cilat po përballet e gjithë bota, jo vetëm Shqipëria. Të gjitha vendet në vlerësimin e PISA-s psuan rënje dhe shkaqet dhe arsyet ju a kam shpjeguar. Do të presim për pak ditë del një tjetër vlerësim ndërkombëtar i realizuar në vitin 2023 që ka lidhje me njohuritë për matematikën, quhet vlerësimi ndërkombëtar TIMSS. Le të presim edhe këto vlerësim dhe do të bëjmë dhe vlerësimin tjetër të PISA-s që është në prill të 2025-s, për të cilin jemi duke u përgatitur me trajnimin e mësuesve, me testet model, me mbështetjen e vazhdueshme që ne po japim sektorit arsimor, në mënyrë që outlieri që u krijua në vitin 2023 në raport me vlerësimin e PISA-s të mundet të rekuperohet duke vlerësuar pikërisht arritjet e nxënësve dhe duke vijuar dhe duke mbështetur sistemin arsimor në shtyllat kryesore të tij, dhe që lidhet me investimet, që lidhet me burimet njerëzore, që lidhet me kurrikulën edukative. Dhe për sa i përket kurrikulës, po mos vërtet unë ju dëgjova edhe me shumë respekt dhe konsiderat dhe më vjen keq pse duhet që të mos dëgjoni. Mund të merrni përsëri fjalën dhe të replikoni nëse lejon procedura. Ndaj jam këtu për t'ju sqaruar edhe për t'ju thënë se pikërisht rezultatet të cilat janë vlerësimet ndërkombëtare dhe cilat ne i bëjmë dhe jemi pjesë e tyre periodikisht, pikërisht që ne të adresojmë sfidat dhe të mundet të investojmë në vazhdim në sistemin ton arsimor, kemi vendosur që me buxhetin e vitit 2025 të vijojmë dhe të hapim kantieret e reja në investimet në shkolla, duke vijuar investimet në më shumë se 40 kantieret nisura, të shkollave në të gjithë vendin dhe hapjen e investimeve të reja për bashkit për të rritur dhe përmirësuar infrastrukturën arsimore dhe gjithashtu për të zgjeruar edhe aspektet që lidhen me infrastrukturën sportive, meqense një prej pikave të amendementeve tuaja ishte dhe sporti, dhe tashmë është vënë një prioritet absolut që të gjitha shkollat që rindërtohen, rehabilitohen, pjesë e tyre janë dhe gjithë investimet për terenet sportive, edhe për palestrat, se të mos harojmë se si i kishim shkollat nuk bëjmë,
bëhej edukim fizik në shkolla fare në 2013. Nuk bëhej edukim fizik. Nuk bëhej pra, sepse palestrat ishin degraduara, terrenet sportive nuk ekzistonin. Ja pra e vendosëm dhe këtë standard, vendosëm dhe standardin ku shkollat kanë palestra të cilat jenë të standardeve më të mira, të shfrytëzohen dhe pas diteve për komunitetin. Nuk kemi arritur t'i bëjmë të gjitha, do t'i bëjmë të gjitha, sepse jemi zotuar para qytetarve për të investuar në gjithë sistemin e infrastrukturës arsimore. E kuptoj që nuk ju vjen mirë, po ju thash dhe njërë nuk ju ndimoj dot, sepse punën e do t'a vazhdojmë dhe kontratën e kemi me qytetarët. Kështu që këtë zhurmën që bëni nuk e keni me mua, ju duhet të keni respekt për njerëzit që na ndjekin në mënyrë që ata të sqarohen. Fola për investimet në arsimin para universitar, janë më shumë se 2.8 miliard lekë të cilat janë të vendosura për infrastrukturën arsimore, janë gjithashtu pjesën mbështetjes së buxhetore për gjithë programet dhe për programet jashtë orarit mësimor, sikur se është programi Art dhe Zeje, i cili do të mbështetet financiarisht nga buxheti i shtetit, pjesë edhe planit të rritjes, duke shtuar 100 shkolla në programin Art dhe Zeje, pikërisht për të bërë të mundur që të incentivojmë të rinjt talentet e tyre, t'i bëjmë pjesë të programeve jashtëshkollore. Unë kuptoj që ju dilni dhe flisni në podium, nuk është se ju interesojnë as nxënësit, as prindrit, as mësuesit. Thjesht dilni, flisni, bëni politikën e ditës dhe mendoni që njerëzit nuk ju dëgjojnë. Njerëzit janë aty, ju dëgjojnë, ju gjykojnë, por ata që unë jam e bindur që ata mendojnë, është si ka mundësi, këta flasin për ne, apo flasin për të dëgjuar shefi i tyre. Se për kë flisni unë, të qoftë se ju nuk dëgjoni shpjegimin, dhe nuk lini qytetarët të dëgjojnë shpjegimin, për kë flet, për kë flet, për kë flet. Ju lutem mos flisni nga vendi, ju lutem. Ju lutem ta respektoj ministrin, mbaroj fjalën e amendamenteve tuaja sa i përket arsimit lart. Përmendët këtu kërkimin shkencor. Përmendët këtu kërkimin shkencor, përmendët shkencën, përmendët arsimin e lart. Janë më shumë se 14 miliard lekë që i shkojnë universiteteve përmes grantit të mësimdhënies. 18 miliard lekë bashkë me tarifat e universiteteve, të cilat financojnë jo vetëm pagat e rritura, dhe të mos harojmë që janë rritur pagat në 2023-shin për të gjithë pedagogët e universiteteve, dhe ka qenë një rritje, do me thënë se rreth 40%, të mos harojmë që në 2023-shën u rritën dhe pagat për mësuesit 7%, se pash një 6.2% këtu që donin të rrisnit pagat 6.2, jo mo jo, ne nuk rrisim pagat 6.2, ne rrisim pagat 40% për mësuesit, ashtu si kurse e rritën 2023-shin me një efekt kumulativ në buxhetin e shtetit vjetor, 9 miliard lek, apo 90 milion euro që i shkojnë për mësuesit, për mbështetjen e tyre e për rritjen e dinjitetit të mësues. Sepse çfarë kemi thënë, do ta bëjmë realitet. Dhe prandaj qytetarët na besojnë, na votojnë dhe do të vijojnë të na mbështesin. Për kërkimin shkencor. Për kërkimin shkencor janë 1.5 miliard lekë. Është shtuar nga viti 2023-2024 me 50% mbështetja buxhetore. Kemi parashikuar fonde për infrastrukturën e kërkimit. Jo më dëgjoni se ju doni shkencë, por nuk e dini që shkenca bëhet me infrastrukturë kërkimi. Nuk bëhet thjesht me vendosje mekanike shumatoreve në buxhet, por bëhet duke patur një strategji të sakt për shkencën dhe kërkimin shkencor, duke mbështetur kërkuesit e rinj shkencor, duke mbështetur pedagogët e universiteteve për të stimuluar në përmjet programeve të ndryshme. Kemi hapur programin së bashku me diasporën akademike, përmendët këtu që studentët nuk kanë mundësi për doktoraturat, për gradat shkencore dhe titujt. Jemi duke hapur një program të ri për financimin e doktoraturave të cilat bëhen në fusha prioritare dhe me interes strategjik për vendin, si kurse është inovacioni, teknologjia, energjia, bujqësia, shëndetësia dhe ato sektorë për cilat ne duam të nxisim kërkimin shkencor. Ligji për shkencën është një ligj i cili i hap dritare
zhvillimit të shkencës së hapur, duke i krijuar mundësinë dhe pedagogëve për ato që ju në fakt jeni duke menduar, po ata e din shumë mirë që ju edhe kur kishit në dorë qeverinë nuk është se bët gjë për ta, por na lini ne ta bëjmë atë punë që kemi nisur për ta bërë dhe do ta bëjmë deri në fund. Kështu që ju ftoj të ruani qetësinë sepse këto janë fakte. Dhe faktet nuk ke çfarë ti bësh fakteve. Faktet janë këtu, janë e zeza mbi të bardh, të cilat qytetarët po të deshe flasin dhe për shëndetësinë dhe po flasin për shëndetësinë, flasin për arsimin, flasin dhe për shumë të tjera, sa as nuk i friksohem fare unë të të folurit fare. Por unë personalisht kam respekt për kolegët. Kam respekt. Dhe nuk dua dhe nuk do doja kur që të vija në gojën time fjalë për të cilat nuk ma lejon as edukata dhe as familja. E para, e dyta, shumë kanë edukuar prindrit, është e vërtet, edhe këto e kam nga familja. Kështu që të lutem mos u merrni më shumë. Tani, e dyta, po vjen ke i zoti Noka apo ju lutem ta mbaroj fjalën, ju lutem. Se ju erdhë tani. Vazhdoni ministri. Po vazhdoj me zonjën Xhixho. Unë po vjoj me zonjën Xhixho, nuk po ju kthej përgjigje, unë po flas për amendamentet të cilat janë propozuar për kërkimin shkencor, pra për shkencën dhe inovacionin, janë pjesë e planeve dhe programeve tona në lidhje me strategjinë e kërkimit shkencor dhe inovacionit, e cila planifikon që fondet për shkencën janë fondet cilat vinë nga buxheti i shtetit, vijnë fondet të cilat vinë nga programet ndërkombëtare, vijnë fondet të cilat vinë edhe nga biznesi dhe të tretët, sepse shkenca është patjetër plan e universitetit, po është dhe për te universitetit e instituteve shkencore, është pjesë e qendrave të transferimit të teknologjisë, është pjesë e parqeve teknologjike. Shqipëria është duke bërë hapa gjigante sa i përket inovacionit dhe teknologjisë. Unë e kuptoj edhe digitalizimit, e kuptoj faktin që jeni shumë shqetësuar, e kuptoj. E kuptoj, por nuk kam ç'të bëj. Patjetër, por të flasim për qytetarët, se nuk besoj qytetarët janë të interesuar tek diskursi dhe tek diskutimi ynë me njëri tjetrin, se nuk vlen qytetarët, vlen mësuesit, vlen dhënësit, vlen prindrit, për cilët kemi nisur një komunikim intensiv pikërisht për të rritur dhe fuqizuar masat e sigurisë dhe gjithashtu edhe për diskutuar me ta vendimin për mbylljen e TikTokut, të cilin jemi duke diskutuar me prindrit dhe sigurisht që është një prej edhe e them prap shkaqeve të cilat shtojnë edhe sjelljet jo të mira edhe ato të dhunës. Jeni bërë bashkë, kuptoj, por dhe njëherë nuk kam që t'ju bëj, se ju nuk e keni problemin me mua, e keni me qytetarët dhe ata nuk do t'ju votojnë. Faleminderit zonja Marasiliu, fjala për ministrin Gonxhe. Atëherë sa i takon Zoti Gonxhe e ka fjalën. Për sa kohë që propozoni amendamente dhe doni që të merrni fjalën për të folur për disa prej temave, po e provoj dhe